Tash jetojmë kohën moderne. Nuk është kërkush mbret, po, kupton, këtë venin tonë, nuk është kërkush bob, s'kur pi thirrin do bob, as po tham kërkun, e po thirrin Adheu, Po, adheu dhe mëmdheu. Bob edhe non janë adheu dhe mëmdheu. Sa komeni. Nalu ti në ato. Një dit, kesh dal një djal me nanën e vetë dhe me babën e vetë, krye parlamentari apo një politikan, kish dal aty, ky thojke: "Baba, baba, gruja e hup, ke shkreta e ul ke kryet, u baj ke koq si gjaku." Ky fëmija thojke: "Dol baba, baba." A gjëna gruja aty, burri vet kish met ma zon ish ba, thojke: "O bir, ky unë jam baba." Gruja vet tha: "Nuk pe di shka po thojnë fëmija, se shka thojnë fëmija e din kojshia." Po, ku i ke po këto skena, në këtë tokshora qiellore? Edhe ti, kur ti thoj politikanëve baba, baba. Baba, baba, po gabim, mos e lidh me këto të parlamentit. Se kjo është politike, apo kupton, kjo është politike, na po flasëm humor këtu po. Jo, humor, humor, po, politike, po, a ka ma ran, para nonës, para nonës mi thonë deputetit baba. Tash po do me hi politikë te, po me politikë nuk bëhet hajgare. Nuk bëhet hajgare me politikë. Se? E, demokracia. Demokracia, po, po, vesh gosha po tam. E lo Zotin. Inshallah këto qeveria jon i majnë premtimet zgjedhore. E mas zgjedhjev ja vërritin mas pari pleqve. Edhe penzijën, dhe me thonë, tani ja zvogëlojnë deputetve. Edhe ata rrogën me ditjet. Edhe i rritin popullin se kanë hek populli shkret, janë bë gratë për gjëna, pleqnia për gjëna, me 100 euro. Ku mi da? Mos i vajto këtu, se ditët e mira do të vinë, do të Po, rritën ditët e mirë, penziona. Ka i merë ti 300 euro pi fëmijëve, 300 euro penzi, 600 Ti euro, nuk e din. E atë tjerë që jetoj me 100 Unë si euro. marrë pi kërkuj, hiq. Unë si marrë pi kërkuj. As pi thëmive, as pi bobës, as pi nonës, po unë ku punu vetë e punoj vetë. Unë llogariti veç në vetë vetën. Seriozisht? Seriozisht, edhe seriozisht, Halal as pe din haloa, Halal të ko? s'ka thëmija. E haqsh me qënush. E e hangsh Pse? edhe ti me Pse? qënush. Pse? Po mete pa pi një kafe. Ja që ta i Mete pina pa pi një kafe. Hajde vëllaj ta pina një kafe, jo të dashur miq. Rëni me neve se na bojna llafe, e përshkojna me pika një kafe, e me të nxehë, me të knaq. Ditën e mirë e kalofshi. I përshëndes të gjithë shikuesit edhe kërkoj falje, por kjo është humor. Ja humor, humor. Mu bo pak mu qesh, në humor edhe gabon njeri, Edhe vërtet. se kërkohet sinqeriteti. E vërtet. Më fal që është prek dikush, mos na keq kuptoni. Edhe kofshi Si preki, do mos inshallah për mua. nuk preki, edhe mos Po. kofshi prek preki. Mos i keni. Jo, prekni hiq, mos o prekni se s'keni arsye.